punëtorët e shoqërisë aksionare Kosova Thëngjilli kanë protestuar të mërkurën para objektit të qeverisë. Kërkesa e tyre është kthimi i punëtorëve në punë. Njëri nga organizatorët e kësaj proteste, Imre Restelica, thotë se më shumë se 160 prej tyre që nga viti 2003 u është ndërprerë puna nga korporata energjetike e Kosovës. Kjeku, do më thënë, ka shpon një padresin dhe neve, një 166 punëtorë, 165 familje, pre vitit 2003, pre vitit 2003 një jem të larguar prej Kjekut. Qëlimi ju në është, e kësaj protest është që të zhidhët problemi. Në pike a parë ka qenë këthimin Kjek, dhe pike a dytë ka qenë vazhdimi i punës për punëtorët të Kosova Thëngjilli, të cilët padresisht jenë larguar prej Kjekut, Kosova Thëngjilli është një organizat ku është bëjmë pjesë në organizat për shitjen e prodhimit. Dhe më thonë, jemë kompani që është bëjmë shitjen e prodhimit, është kompani prodhuse. Ta që kemi rritë sasin e Thëngjillit të cilën e kemë pasë kontrat, u shpenzuja sasin e Thëngjillit, mirë për ta është momentin e shpenzimit sasin e Thëngjillit neve në është dhe pre kontrata. Me gjithësi në kontrat ne kemi kontrat kështu valide deri në fund vitit, mirë për sasia Thëngjillit, të cilë ka qenë me kontratë të shpenzuar. Mirë për ta, qka ta që duke? Ta shky problem duhet më zgjidhë, nuk do me dhonë që ka përfundue kontrata ne me mitë papunë. Problemi duhet më zgjidhë, komunë si më zgjidhë, është kompani produse, është fitim pruse. Kosova Thëngjilli është shoqëri aksionare që si pas RBK-s aktivitet kryesor konxjerrjen e qymyrit të fort e si aktivitet dytësor prodhimin e energjisë elektrike.